Kandidatja Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorë dhe fermerë të Manzës për të ndarë me ta planin afatgjatë për zhvillimin e bujqësisë së zonës. Duma tha se një nën kryetari Bashkisë së Durrësit do të punojë vetëm për bujqësinë, ndërsa fermerëve do të krijohen kushtet për të prodhuar sa më shumë dhe të shesin produktet shpejt dhe me çmime më të mira. Kjo është zonë begat bujqësore. Si zonë begat bujqësore, unë ju siguroj një gjë. Vlerësimin e punës tuaj këtu. Vlerësimin e produktit bujqësor të zonës. Do t'ju siguroj lidhjen e produktit me Durrësin. Do t'ju siguroj që për ditë të dini se sa është çmimi i produkteve që mos jeni pre e tregtarëve që fitojnë më shumë se sa ju që vetë prodhoni. Do t'ju sigurojmë që subvencioni do shkojë tek prodhuesi, jo tek tregtari. Do bëj çdo gjë që t'ia vlejt merresh me bujqësi. Në gjithë eksperiencën time, Ministrinë e Integrimit, europianët thonin një gjë: investonin bujqësi, investonin bujqësi. E keni mrekulli bujqësinë. Banorët e zonës ngritën shqetësimin e faturave të larta të energjisë elektrike dhe kërkuan mbrojtjen e bashkisë. Jam 5 veta në familje, shumë jetë e vështirë. Dritat i kanë çuar në tavan. Ça do bëj me 200.000 lekë në muaj? U vetëm borxhe grita kam. Vetëm ke energji elektrike, e thaje zoja po duk i duli deri në krep. I në qitë gjithë me të borxhe. Në emër të drejtave të qytetarëve, unë kam deklaruar që do të hap departamentin e mbrojtjes ligjore tuaj. Deri në 2017, kur verdikti tjetë i plot për ulljen e çmimit energjisë, atë që sa arrin tani, qytetarët e bashkisë Durrësit do kenë mbrojtje ligjore ndaj abuzimeve në fatura. Do jenë 5 zyra të mëdha që ju do trokisni dhe do dini si të mbroheni, se sot nuk dini si të mbroheni. Këtij shqetësimi, kandidatja demokrate Grida Duma ju përgjigj duke theksuar se në bashkinë e Durrësit do të ngrihen zyra të veçanta që përballë abuzimeve të tilla t'u ofrojnë banorëve ndihmë ligjore falas. Problemin e ujit do ta zgjidhim. Tashmë kemi një partner të madh që është Banka Botërore. Ujësjellës, kanalizime, kemi një fond miratuar, është një lajm shumë i mirë që 80 ca kusur milion euro më në fund do zgjidhet një herë mirë projekti i ujit. Sepse një nga gjërat që nuk du më të dëgjoj, është që qytetar 3.000 vjeçar, afër detit nuk kanë ujë dhe do kemi ujë që në planin e parë të emergjencës. Një fond i miratuar, një gjë e mirë dhe jemi në fakt shqyrë që ky është një projekt i mirë dhe që duhet vazhdoj se zbonë. Kështu që do ta zgjidhim.